Kuvendi miratoi nevojën për sjelljen e ligjit për informacione të klasifikuara me çka mundësohet që NATO të ketë mundësi për të kryer inspektim se si menaxhohet me informacionet e klasifikuara. Drejtoria për informacionet të klasifikuara do të ketë zëvendës drejtor në institucion me rreth 40 të punësuar. Para lajmëruan amendamente për pjesën se kush mund të ketë certifikat të sigurisë. Zgjidhja e re që është në procedurë parlamentare ofron edhe një funksion zëvendës drejtori i këtij institucioni. Vlerësuam se absolutisht nuk nevojitet dhe se kjo paraqet raport jo serioz ndaj shpenzimit të mjeteve financiare me të cilat disponon ky institucion. Hapim edhe një temë të re. A duhet të posedojnë certifikat për siguri me nivel më të lartë personat që kanë shtetësi të dyfisht? Ministri i Mbrojtjes Rad Mila Sheqerinska tha se tashmë i vendosur një pjesë e vërejtjeve nga debatet e mëparshme dhe më pas teksoi se me këtë ligj saktësisht definohet procedura për dhënien e certifikatës për siguri dhe çastjes deri te informacionet e klasifikuara të NATO-s. Për kritikat e opozitës, ministri tha se vërejtjet e tilla janë hipokrite për shkak se qeveria e mëparshme e ka rritur dyfish numrin e të punësuarve në këtë institucion. Në përpjekjet për uljen ose rritjen e numrit të personave që punojnë në sektorin e caktuar, vetëm ju rikujtoj se në vitet e mëparshme në Drejtorin për mbrojtjen e informacioneve të klasifikuara nga 20, numri të punësuarve u rrit në 40. Andaj vërejtjet e tilla duken hipokrite kur qeveria e mëparshme e dyfishoi numrin e të punësuarve. Me këtë listë, si shta edhe vetë ministria, harmonizohet ligji për mbikëqyrje inspektuese. Më pas vijon pjesa për sigurinë e personave që do të paraqesin informacione të klasifikuara, për fshehjen e tejkalimit të autorizimeve, keqpërdorimi funksionit dhe veprime tjera jo ligjore. Me propozim ligjin, rriten dispozita sankcionuese gjatë keqpërdorimit si dhe shfuqizimi i certifikatës së sigurisë.